Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Bëni kargarë herët në mëngjes me këtë lëngë dhe do shpetoni nga problemet që të gjithë nga ka prekur. Limoni është një frut me vetit të cilat si lësojnë si një mjekim natural, për vetës është një element që mirë ndësishëm i kushinës, ajo ofronë përfitimet të larëmishme për trupin si lëkura dhe lëngu i ti janë i lache më vete, për mirë që njën dhe shëndetin tonë. Te lëngu gjejmë acid citrik, vitaminën C, acid malik, kripra minerale, oligoelement dhe ndërdëtira antioksidantë më të shëndet qëmë natural. Por nuk maron me kaqë. Ky frut i shishëm është i mirë dhe i famëshëm për vetit veti e ti kurse edhe në mbrojtje në shëndetit tuaj. Në mëngjes mund të apërdorni si gargara. Klima e lagësht dhe i ftohti janë armiku në mërnjoj i fytit tonë pikërisht në fyt gjejmë mikroorganizma që i apin jetë patologjive respiratore dhe kështu mund të rritën dhe të riprodohe. Kështu që lëngu i limonit ju vjenë në ndihma. Lëngu në limonit të përzjeni me paku i dhe bëni gargar herë në mëngjes sa pës Pastron hundët nga mukoza. Përveç përdorimeve të lëngu të limonit si gargar në mëngjes, mund të pini lëngu në limonit të përzjer me paku i të vakët. Një lukë mjallë dhe pak gjingjer para drekës dhe darkës në këtë mënyrë do të pastruhet mukoza dhe hundët më shpejt. Pas këthimi në shtupi, bëni një banjo për këmbët. Shtrydhë një lëngu në një kokre në limoni dhe e përzini me pak vaj esencial dhe me ujtë vakët. Futi një këmbët në një legen me ujtë vakët dhe i përzini dhe masajoni lehtësisht. Në këtë mënyrë, trupi do të mbrohet nga iftohti. Para se të flini, mund të apërdorni në formë masajë. Në mërëmje, lueni një copë pambuku me 10 pika limoni dhe me pak vaj u dhe masazhoni edhe shpatullat. Më tej mund të kaloni në kyçe dhe më pas në këmb. Një zgjim i mirë e i përfitimeve të limonit mund të ndihmoj edhe në lehtësimin dhe përballjen me sukses ndaj një sër komplikacionesh. Një gotë me ujë të nxehtë me limon në mëngjes duket se është e dobishme në shëndetin tonë në shumë mënyra a i dëbën toksinan nga trupi, ndihmon tretjen, lufton në rullat, lehtëson umbjen e peshës dhe kryon gjithashtu një mjedis të rëndësi shëmbrojtës për organizmit dhe jo vetë. Të gjitha këto vetit të lëngu të limonit e bëjnë atë jashtëzakonisht të dobishëm në situatat të tila. A i ndihmon në trajtimin e akneve. Lëngu i limonit ndihmon metabolizimin dhe rritjen e umorit dhe acidet qetsojnë edhe parandalojnë shfajqen e akneve. Jënë gjithashtu mund të lani fytyrën me lëngë limoni. Largon urin dhe ndihmon në humbje në peshës. Enzimat dhe vitaminat e limonit regullojnë sheqerin dhe fibrat që luftojnë në rudat. Lëngu i limonit gjithashtu orit prodhimin biljarit që i ndihmon edhe në prishin e ushqimit gjatë tretjes. Pastron gurët në veshka. Kaliumi i limonit ricitratin në urin dhe në mbron edhe nga formimi oksalateve. Forcon sistemin imunitarë. A i mbështet sistemi lifatik i cili punon së bashku me sistemi një mund për të kapur dhe zvogëluar patogenët. Lektëson gurët në tëmëth. Ullëntimet kanë të reguar se lëngu i limonit gjatë vakteve ndihmonë në zvogëlimin e dhimbjeve të shkaktuar nga gurët dhe tëmëthi. A i ndihmonë me gripin dhe vtohen. Limoni është i pasur me vitaminën C, e cila është antioksidan natural, që forcon sistemi një mund dhe ka veti antivirale dhe antibakteriale. Gjithashtu, a i ndihmon kunder problemeve gastroezofageale, i bënë thonjë të më të forë dhe panjula, lehtëson e lmimin nga ushqimi, ndihmon në rastin e lodhjes, zvogëlon inflamacionin, relakson në muskuit pas tërvitjes, redukton pranin acideve urik në nyje, ndërsa zvogëlon dhimbje në kushtet të tila si artriti, ndihmon në lehtësimin e kryuar pas pjerjes alkolit, është i dobishëm në kushtet e kolitit. Koliti është një çekulibër i niveleve alkaline dhe acidike në zorr. Lëngu i limonit ndihmon në balancin dhe pahshin dhe zvogëlon gjithashtu aciditetin. Lëngu i limonit është diçka që mund të përdoret në kuzhinë, në pastrim dhe në lehtësimin e njësër shqetësimeve të trupit. Ai mund të përmirësojë shëndetin e thonjve. Nëse thonjt i keni të verdhë pa jetë, pasi që shpesh keni përdorur aceton për thonjt, Problemi në hiqni, kur në njëjë në të vogë lidhë një lëngu në limonit dhe mbani thonjë të atuj për disa minuta. Disa femra theksoj nëse kjo të rajtimi shkurëtër është efikas nëse ne e në, në shtonje dhe një lukë vaj u liri. Mund të përdore si dorë Nëse keni haruar të blini dorë dhe jeni djërësitur, si ndih me parë mund të shërbej lëngu i limonit të freskët. Thjesht, lëngu në limonit e vendosni në nësqetull të cila do të vrasin bakteriet. Lehtëson dhimbje dhe fytje. Një luk me lënk limoni i përzirë në një gotë me ujtë vakët, shpëllajt fytin nëse keni shqetsime. Për së rritë një disa erë dhe dhimbja dhe shqetsime do të hiqen shpejt, sepse limoni ka dhe të mira antibakteriale që ndihmojnë në shëndetin të uaj. Edhepse, ende mungojnë, përfitimet të ti të dukshme, ekspertët citojnë nëse këj frut ka sasimë të mdha të lëndëve ushqyese për organizmi. Lëngu i limonit është i pacrën me vitaminën C, që forcon sistemin imunitar. Në fakt, vetëm gjusën filgjani me lëngë limonit do të ofrojë më shumë se gjusën e sasive të rekomanduar ditore të vitaminës C. Lëngu i limonit është gjithashtu një burim i mirë i vitaminave, kompleksit B, magnezit, bakrit dhe shumë antioksidantve. Për më tepëra i përmban pak kalori, karboidrate dhe sheqerna. Antioksidantët tek vitamina C mbrojnë nga stresi oksidativ ruajnë funksionin normale të sistemi nervor rrisin sintezën e kolagjenit dhe përmirsojnë në shëndetin e lëkurës, për cilat janë efektet e ti në shëndetin e mëlqis. Lëngu i limonit mund të ofroj përfitimet larmishme në shëndetin e mëlqis. Kjo pje freskuese përdojrë gjyrësisht për efektet e sajtë dobishme në shëndetin e mëlqis. Nëse bëni një kërkim të shpejt në internet, do të gjeni 10 trafaqe për pastrimin nga mëlqia, ka disa kërkime që të regojnë nëse lëngu i limonit mund të përmirsojnë në këta aspekt. Edhepse, përfitimet e limonit janë të shumëta, të eksohet sa i duhet të përdore gjithashtu brenda normës për të evituar komplikacionet. Limoni ka përdorime të gjëra në ushqime tona, atë e përdorim në qaj, në salatë dhe në disa loje të mishrave në peshke dhe tjera por përvec se i na shijon ka edhe dobi kuruese. Ja si ndihmon konsumi limoni në dietën tuaj sipas Healthline. Përzjeni disa përbërje limoni me ujë dhe pini këtë çdo mëngjes për të ndihmuar tretjen gjatë gjithë ditës. Limoni stimulon mëlçinë dhe kjo ndihmon edhe në shëndetin e tretjes. Gjithashtu, ai ka aftësi diuretike. Nëse vuani nga ndonjë infeksion i traktit urinar ose keni nevojë të zvogëloni lëngjen në trupin tuaj për çfarëdo lloji arsye, Limoni është diuretik natural që ndihmon të largohë në e në padëshiruar. A i ka veti të mira antiseptike. Lëngu acidik i limonit vret bakterje të dëmshme dhe kjo e bën limonin antiseptik natural që mund të aplikohet në qaj në lehtësimin e problemeve të trupit dhe të trupi tira. Mos përdor një limon për infekcionet të mëdha dhe prirje të mëdha. Jo për shkak se limoni është i dëmshëm, por sepse nuk është shkak se nevojitën për trajtime më të mira. Pastrues për fytyrën. Lëngu i limonin ndihmon në lehtësimin e rrullave, akneve, puçrave dhe pikave. Përzjeni lëngun e limonit me pak vaj ulliri në një gotë të vogël me ujë dhe aplikoni në fytyrë. Kjo jo vetëm që u bën lëkurën ta keni më të shkëlqyer, por largon e edhe grimin e padëshiruar. Ofron një kujdes më të mirë për shëndetin e gojës. Hidhni pak lëng limoni në një shtup pambuku dhe aplikoni në mishrat e dhëmbëve që keni probleme. Limoni ndihmon edhe ti dhuroj gojës freskin e munguar. lehtëson son dhe mundëson që të keni një herë më të freskë të gojës. Gjithashtu kur aplikohet në dhëmb, ndihmon në zvogëlimin e dhimbjeve. Gjithashtu, limoni ndihmon në uljen e temperaturës. Ka dy mënyra që limoni mund të përdoret kur dëshironi të një ulni temperaturën. Njëra është të pishni ujë me limon e ti drazgjidhja është më mirë që të bleni balsam limoni dhe më pas ta aplikoni në trup, kryesisht në pjesën e ballit. Balsami nga limoni ndihmon trupin që të direshitet dhe të nxjerrë temperaturën më diers, cilën do temperatura të shkaktuar nga cili do problem. Limoni është i mirë kundër tensionit të lartë, për shkak të sasive të lartë të potasit që ka limoni. Ky frut është i mirë për uljen e shtypjes së lartë të gjakut. Kjo për shkak se potasi vepron kundër sodiumit. Pirja e lëngut të limonit të përzirë me ujtë disa erë në ditë, një jetë për efekte që kryon në qëtësimin, relaksimin në trupi dhe ndihmon në lehtësimin e depresionit dhe të stresit. Gjithashtur, limoni është i pasur me antioksidant, të cilët janë të mirë në pastrimin e gjaku dhe ndihmojnë në të keni një sistemi imunitar më të fort, si të në lëtë pikon. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë të mos është në këshillat e mjeku të uaj ose ofruesi të kujdesit të uaj shëndecor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prak e ndërve ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bunit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqtetu.